Përshëndetje miq të emisionit Impakt, jemi takuar si çdo javë në këtë emision. Do të flasim sot, do të rikthehemi në fakt edhe një herë revoltës së Qafes së Barit, të ndodhur në vitin 1984 në mos gabojmë 22 maj. Janë treguar shumë histori të merri, por sot do ta dëgjojmë nga një protagonist i cili e ka përjetuar këtë histori me të vërtet rënditse. E përshëndesim me ne në studio Dushmar Martini. Mirë se keni ardhur. Gjetëm gjithashtu, faleminderit për emisionin edhe për ftesën tuaj. Kënaqësi. Do të bëj një version original, një version real. Se më duket sikur e përjetoj, se është një ngjarje më të rënda jetës time. Besoj edhe keni emocione gjatë sa herë që ju riktheheni, kam kujtesa, kena dhimbje për njerëzit që vdiqën atje, se torturat paktën ne i përjetume, po mi jetume, dhe më thonë, ato kushtet merri. Zoti Martini, ju jeni nga Shkodra. Po, unë jam nga Shkodra, kam lidur në Shkodër. Në cilin vit ratë në burg dhe me çakuza? Unë në burg kam rënë në vitin 1980. Më akusen se unë në periferi të Shkodrës, aty ku ndodhet edhe ku banoj, edhe ku ndodhen varrezat e katolike në Shkodër, ndodhet edhe një kapele quajmë na, ose katedrale vogël që ushtroheshin kohë më parë rituale fetare. Po aty ishte edhe një vend ekzekutimesh dhe pushkatimesh, shumë personazhe të historisë dhe të gjenocidit komunist, do të thonë heroj, martir janë pushkatuar, ekzekutuar. Edhe unë faktikisht ajo masën ishte shndrur një depo që shteti, komunizmi, i kishte konfisku shumë materiale kishtare, objekte, kryqe, apo të tjera dhe i kishte vendos aty. Faktikisht në ngjarja nolli qëllimshme, dhe unë kisha një vit që isha largu nga shtëpia dhe jetoshe, sepse Këshilli i Fondit Demokratik me kërkote që të hyshin punë, unë isha vetëm 17 vjeç, edhe unë ju shmangshë punës detyrume nëpër ashtu, edhe unë fillosha që mos penalizoh shtëpia, jetoshe në disa fshatra te kushrit apo bashkë një fije jo familjar, thonë vërtet. Edhe duke thirrë aty atë natë, unë dogja atë objekt, të pici ngare, dogja pa dashje. Do me thënë ti e ke djeg pa dashje? Pa dashje. Pa qëllimshme. Është krejtësisht reale që unë pa dashje. Megjithatë, unë kam këtu nëse ty t'intereson emisioni tuaj për me tregu një ngjarje krejt reale, unë kam një revistë, një faqe reviste që shkruan në vitin të vet në shërbim të popullit. Që ju e keni ruajtur? Në shërbim të popullit, që unë e kam gjetur në bibliotekë dhe e kam fotokopju. Zjarri është një artikull që Petrik Gjini, një oficer sigurimit, është shkruan këtë artikull. Kjo flet pikërisht për zjarrin si ka ndodhur. Zjarri ka, edhe ashtu, edhe mas 3 muaj që unë arrestova mbas një denoncimi. A i dini se kush ju bëri denoncim? Po, është shkruar aty Niko, ka emrin Niko aty. Po? Ka të shkruar edhe një tjetër shok i jemi. Ishte më vonë, mas denoncimit të tij ishte. Ato e morën vesh të rastësisht që ishte? E morën se këtë Nikolinin e arrestuan për vjedhje. Dhe ky unë atë natë kishte kërkuar një elektrik dorë të këtij Nikolinit, edhe ky pas apo duke shkapërcyer murin e varrezave, edhe duke hyrë në objekt. Edhe ishte muzikë mramje, domethënë, kur unë kam hyrë aty edhe mas disa orësh ajo është djeg. Bilat natë ka kënë që është ju i njëri edhe Simoni me në taku, në është askeni Lina Lo atërë, të dhejden. Edhe ishte një lojnë martanesht ushtarake, po vjen armiku edhe ishin të tanë shqiptarë, dhe me tanë ushtarë të zboristat, edhe atë natë ishin duke këthy nga kjo strategji ushtarake e sistemit komunist, edhe aty u dikesh. Të erdhen për ta shpëtu dhe me. Aty ishte edhe vajem, si ushtarë që ishte nga zbori për ta shpëtu. Por unë ma t'imaginatin të eme, në ma rinore, se 18 vjeç ishe, edhe në aty kemi edhe një lumin kirë, ishte ajo ideja që duke isë në për uj i kunxurve, edhe unë ashtu bana, edhe u bana një rreth rrotullim, edhe ma në i shova në shpi. Edhe kur vjen vaj, në zbori, ishin njët pecat e kamve, se me pecat herë vesh ishin ato këpusë ushtarake,
e pyesim se gërsiçën edhe pushke gjona, a kupton, për me lajmëruar për zjarrin, a kupton, edhe them çka ka ndodhur. A baname thotë ishim duke shpëtuar thotë disa materiale thotë aty se e kanë ndjen. Edhe unë heshta normal, nuk tregova zë, domethënë që ishte aty. Mas 3 muaj unë takoj këtë Nikolinin të një kafe, të është spitali aty, edhe unë duke pi një kafe dhe një fernet. Vjen ky shputet nga tavolina, më thotë dush të duket e ke dieti. Në faktikisht e karsinova, i thashën çan ka kuza, i thashë ashtu e kështu, s'po nisi me tregu se ç'a. Jo më tham fal, po mendova se të kam pa duke hyrë tha dhe mendova se jeti. Unë masanej kisha një ritemin, shok edhe një ritemin ushtar në cahën të Kuksit, në kufi. Edhe ato dita i ardhi, edhe më thotë mu dush të dërë në fund burg, se kam ikë me lej pa lej prej ushtërje. Dhe i thomë, kjo është Niko tjetër. Nikolin e kave, kjo po është Niko tjetër, jo kjo dëshmitari, kishim motat martu me një shtëpi, për 2 vllazë, më thonë. Edhe Oqek di burrit modës ishte prift klerik, që ishte vujt 15 vjet në burgjet e Malicit, pader Franceskiri, ishte franceskan klerik, se ka lidhje me akuzat mëna e tortura që unë kam kalu në Hedosi, dhe sa ta asnjëherë se besu në versionin tem, Hedosia, kur u arrestova se besu në asnjëherë versionin tem. E mendove ndonjëherë që do vinte një ditë, se domethënë ti thua mas 3 muaj është rihap prap si muhabet, domethënë erdhën kërcënimet, po erdhën kërcënimet nga ky personi. Po deri atëherë nuk kishte asnjë informacion sepse ajo bile ishte që ka marrë vesh mbrapa, ishte në njëke se magazinierët kishin vjell aty. Kishin plaçkit aty. Edhe u mblun gjurmë me dënimin tim, se mora unë atë fajsi të tyne. So s'kam marrë kur një paket cigare dikujt jetoj me bjerësin e tjetrit, por ato se besun asnjëherë këtë version, dhe ma bile gërmoshin me kazën në uborën e shtëpisë, se mendoshin që unë kam fut materiale kishtare, që unë kam mësu ky klerik, për me ple dhe me djegë, dhe me ka thanë që kjo duhet mesin kisht dhe jo magazin devo si që kanë bërë këta. Edhe masënej në akuz tjetër, ne kam arratisjen, pra pikrisht se erdhi ky Nikolini, më thoi dojnë me marrështu, edhe i thash unë jam rrezik me marrështu, i thash se më kam djeg një objekt. Në fakt, se këtë kisha dhe shok edhe mik, pra ishim edhe, faktikisht është ka tralltuar asnjëherë, nuk ka folë kort asnjëherë, edhe unë isha për të arratis me Nikolinin. Edhe, kjo është në Gjermani tash. Edhe kam shu deri në Cant Kuksit në Kufin, raport ushtarak automatik aty në Kufi, edhe është një drama ashtu që e banen pa pikuni, se po të nxeshin aty mund po shatorshin anë, se ishin tonë ushtar fjet aty, unë hypa një shtrat. Edhe ishin edhe disa shkodran tjerë aty, edhe mu mra një objekt që kisha me vedi, edhe gërsiri po si dola zot, si u futëm që të esha në raport aty. Deri në mëngjes, se në mëngjes nuk më rrishe jas aty kishte ujç, kishte harusha, ishte një pyll shumë i dendur. Edhe erdhe me shpresë që ky Nikolini do mollëzote rrugën. Mirë po ky u penu edhe më tha, e lojnë edhe një herë tjetër si kam thënë edhe filanit, një personi tjetër, që s'ka rëndësi në është emri i tij. Edhe po lojnë për një herë tjetër, po i thosh mo Nikolini, thosh, mund pret i thosh pushkatimi, thosh, se paka shumë i dishe persekutimet, se kisha nej me njerëz të persekutuar, kisha edhe punu, që ka taku me punu që 16 vjeç, punë më të rënda në qytetin e Shkodrës. Dhe kisha nej me të burgosën, politik, edhe pak shumë. Po ishe i sigurt që mund ta kaloje kufirin? Ishe i sigurt gjithçka mund ndodhe, asnjëherë si i sigurt në atë sistem në atë regjim, por gjithçka me rini edhe me atë temperamentin e kohës, mendoshim me realizu, si me thonë, duke mos i njoh rreziqet, se normal formimin real masandej na morën burg. Nuk kishim ide, ishim kundërshtar regjimit, kishim urrëtie, protesta, sepse njihshim modën apo cowboy apo këto ishin, domethënë ata fazat fillestare të armiqësisë me regjimin. Masandej në burg, normale, në burg kemi ndaj me personalitete, fisnik, heroj, martir të shenjt, që kanë bërë 30 vjet burg, 36 vjet në aty. Pra ju përpos që u akuzuat se kishit djegur kishën, ju u akuzuat edhe për vjedhje ose plaçkitje të tentativa, ajo s'u vërtetu asnjëherë, ata ma quajtën më një tentativë, edhe sepse nuk u vërtetu se unë s'kisha prej asgjë absolutisht, por këta janë ligjet e komunizmit për të njohur, domethënë edhe për tregu që para opinionit që ne kapim persona që keq dash apo keq bërsi që ka cilësuar edhe këtu në disa aspekte. Edhe Nikolini u tërhoq, unë erdha në Shkodër, këtë Nikolinin tjetër, po? Këtë Nikolinin tjetër,
Kuqo, se është pak koqale, është kështu pekalec ka kanë edhe kanë thënë Kuqo, një disa herë është bërë për hajnina, e kishin zonë duke vjallë, një traktor. Le, është këtu, policit u këva traktori. Do me thënë, a i ra vetë në burg dhe bandej të goj dhe Po, shku në burg, që e ki të citu me këtu. është të citu me po ta lexosh nga fundi, e pyet hetusi. Po, e pyet hetusi. I thot ti ndjeni, thot edhe për ish magazinën e periferi, thot se kush e ka djeg. Edhe thot Niko, u trem dhe dëponoj. Për këtë pyetni Dekun, se ai merret me këshi gjana si. Ai ka qenë pyetje provokuese. Po, pyetje provokuese që menjëherë ka dhënë reagimet. Nikolini akuzohet edhe një person tjetër me mu, që e ka pat në duke ashtu, edhe kështu kjo më ranojnë e tortura shumë e në gjatë hetosisë, por arrita të dënohen vetë, që mos penalizohet kusht tjetër. Po, edhe atëm kanë vu njeki, kanë vu një person tjetër, mos anej, që ka zbulu vërtet për një shok tjetër, që vërtet unë i kisha thanë, ta kupton? Por i kisha thanë edhe se kam kënë kufi, por nuk i kisha thanë emrin e këtij Nikolini tjetër. Kështu që ai shpështoi, sa unë registrova edhe u dënova vetëm 25 vjet. Ti do me thënë u dënove edhe për tentativën për të edhe për tentativën me tonë bisedë, kështu, edhe për këtë damtimi pasurisë socialiste. Vetëm në bisedë. Po, tentative me tonë bisedë, sepse unë nuk më kapën kufi, po marrës në Shkodër. Edhe kështu, edhe si agitacion, domethënë që ko shapu shtetin, këtu sjetohet, se dëmi, ka thënë ky dëshmitari tjetër thotë, këtu sjetohet, këtu është merr, këtu është këtu, apo si ishte. Edhe pastaj më kanë arrestu në Shkodër, me 25 qershor të vitit 80. Aty mos ne ka filluar masakra, gjenocidi komunist, tortura njerëzore, duke më thyer heshnat, duke më prej duart, se kërkoshin të dishin personit, ka mësu ky klerik që ka në burg, se kohët e fundit mu mjekshin, se e thot edhe këtu, kohët e fundit Deku ecte ky person periferive, rritej tremën dhe rritej periferive, dhe me thënë ato tregon që më kanë një, edhe kam shku te motra, normal, e klirik ky prifti ka kanë gjallë, dhe këta lidhe që vetë sigurimi shumë herë i ka ba edhe të dhunshme, ja kupton? Do me thënë, ato filluan të nxirrin dhe gjëra që nuk ishin reale. Po, nuk ishin reale, shumë gjëra që nuk ishin reale. Edhe normal insistoshin kush është Niko, se ky dëshmitari tjetër kishte dhënë me një person quajtur Niko, po se kishte dhënë emrin, ata u ngatrruan se mendon që është ky dëshmitari tjetër, ky Niko, edhe unë spranova gjatë 3 muajve hetosi që kalova edhe në psikiatri, domethënë nga torturat kalova, shumë gjenocid, edhe arrita të dënohem 25 vjet. Atëherë pas 3 muajve, 25 vjet. Edhe bile me puni një protestë ai prokurori i rrethit, atëherë është dënuar pa fakte, domethënë se e lanë 2 vjet të metun tentativë se nuk u vërtetua asnjëherë, po nga që nuk doshet të vazhdosh hetosi prap sepse gjithmonë kisha nevojë të ruaj shok që kisha bashkëpunuar me ta. Kush ishte prokurori i çështjes që u dënoi me 20? Prokurori është në demokraci, para aty ka kanë kryetari i gjykatës kushtetuese Vladimir Kristo. Është prap në këshillin e gjykatës kushtetuese. Keni patur kontakte me këtë njeri? Tani që keni dalë? Nuk kam pas kontakte me këtë njeri, bile një herë që dekoroi presidenti Topi, na kupton? Edhe më duk diçka shumë barbare, të dekorosh një president, një prokuror që ka ushtu genocid, se këta prokurorët kanë dhënë edhe plumin e fundit, kanë përshkatu të ka dhënë plumin e fundit. Edhe ky do të jetë një prej atyne, sepse s'ka prokuror që ka pështu në atë kohë pa dhënë një dënim me vdekje, pa një ekzekutim. Dhe ky aq më tepër që më kërcënoi edhe familjen aty në gjyq, që do të ashtu, sepse familja realisht pësoj gjë? Ja, familja damtimet vogla, largim nga puna, a kupton, disa versione normal që ashtu. Dhe mandej filloi kalvari, filloi gjenocidi, persekutimi në burgjet e çfarëoqes, në kampet e Spaqit e Qafes Barit. Aty unë ju fillimisht ku ju dërguan? Në Spaq. Në Spaq. Nga Kaushi, në Tiranë, domethënë kam erë 2 javë nga Kaushi Tiranë. Kur në Spaq vazhdojshin dënimet ala të revoltes Spaqit të 73 apo grupe që dënoheshin nga regjimi asaj kohe, edhe bile në Kaush atëherë kisha disa që ishin ridënu në burg, se një njeri ndershëm, njeri që nuk bashkëpunohej me zgjerim, ata se lëshin me dal nga burgu. Se vite dita lirimit ata të arrestoshin ditën që vite familja me të marrë aty.
E të riktheshin edhe herë nëpër qelit, edhe herë nëpër gjykatat, edhe një herë Me çakuze apo agitacion kishte shtetin. Ishin 2 dëshmitar rreshe. Sepse gjatë kësaj periudhe këta kanë kriju edhe spionazhin e vet edhe brenda burgut. Kishte edhe njerëz që spiononin brenda burgut. Patjetër, që doshin ta mbashin sa më të besueshme edhe para. Po çfarë fitonin këto njerëz që ishin të blerë, që ishin spion, që bënin punën e spionit brenda në burg? Po, ata kishin privilegje, nuk i rrashin, nuk i bashin me biruc, domethënë kjo ishte mjaftueshme në rrishin e rahat, domethënë me qeverinë, me shtetin, por kishin urrëtin tonë se nuk thesë me cigaren, nuk shoqëm me një spion, që paktën që e dishin. Pra, kishin atë përbuzin tonë, sepse në ata kushte çfarose, në ata kushte të merri, të padisi shokët, imagjinoj e vetë. Mirë që kishit njëri tjetrin. Po. Mirë që kishit. Ato shumica kanë ka njerëz që kanë marrë rezistencë dhe që nërësh heroike, aty na kena pas një lloj vllazërimi njëri me tjetrin, idealesh edhe pikpamjesh ndryshme. A kishit mundësi të flistit me njëri tjetrit për çdo gjë? Patjetër. Dhe nuk kishit frikë. Patjetër, se nuk ishte kjo teknologji tash mund të vë një normale, nuk ishte një mikrofon apo aty. Po mos ana jaç mbate për me fol, s'mbate më për shtypje, ma komunikoshin për ditë ka 25. Nëse na mbate më për shtypje dënimi. Pra tash këtu ishte çështja për jetë ose për vdekje. Edhe pikrisht këtu na fillu dramën tonë. Po, të vim tek si dolli revolta në fakt. Po, pikrisht këtu ne citova edhe pak më parë ashtu, deshta të përdoroj një shprehje të Dostojevskit, kur thotë që i burgosin s'ka asgjë me rreth. Kur vjen puna për lirinë e tij e rrallë veten. Kështu ishim në dënum, ishim si me kanë dënimi përjetshëm. Atëherë domethënë 25 ishte dënimi përjetshëm. Edhe na vajshin vetin se mendoshin mund ta rratisen atë. Mund të ketë, kjo ishte e vetë që na jepte energji, na jepte shpresë për të përpara. Për të ecë përpara. Kjo ishte se na kishim unë çdo të drejtë, edhe aty xhromoshim nga policia dhe spionët çdo ditë për të ndeshku. Do të thënë ju kishit planifikuar diçka. Po, ishim qysh në Spaç, para se të shkoshim në Qafe Barit. Po. Në Spaç. Deshta të kujtoj Sokolin, një shok dhe mik shumë i shtrejt, një hero që shkollur një martir i shejt, shkollur shumë Sokolin. Një martir i shejt, normal, shumë grupe funksionoshin edhe si mas krahinave, edhe si mas temperamenteve, edhe si mas idealeve, ke prasysh. Por na kishim një vllazërim tan bashkë edhe prej tonë rretheve, njerëzit që qëndroshin, që bashin qëndresë, rezistent, që rrukshin normat e moralit e dignitetit, ishim tjena mate shumë të lidhur. Këtë kishin edhe xhelozi shumë, se dhe në burg bile aty dikush mësote 2-3 gjuptuja. Kishin edhe këte, kishin xhelozi. Si ka mundësi këto me ushqim me kryma, me çaj pashe të qerë, me buk, me nuk di me çfarë materialesh, në dukte se hajmë pirit, një buk që s'mundesh me imagjinu. Unë kam gjetë thoj, njeriu dhe qysh atëherë 5 vjet s'ka marrë mishin. Ma bite shtëpi e japshi shokëve. Filluat kënë trysni shumë të madhe dhe me marrë se menosha që po shkatojnë dikën edhe gri. Unë fakt kisha kalu edhe shumë 70% shikimin nga torturat, kisha hupshi 70% se po dukshin herë njerëzit larg, herë afër dhe shok shumë herë nuk i dalloshe. Përveç se në një që ndihmoten ata çaste që unë edhe në Barrej më kanë marrë sa herë. Edhe të kthejnë edhe një herë të historia revoltes, Qafe Barit, edhe na qysh në Spaç ishin një grup, në konfidencial, jo me tonë, se këta që ishin dënumlet, na nuk ju hapshim kësi bisedat. Që kishin 5 vjet, 6 vjet, ishin djemë shumë mirë, por na nuk ju hapshim bisedat me ta, sepse s'doshin që këta keni konsekuenca tona, që ishin dënime të rana kapitale. Po. Edhe Sokoli ishte dënuar 18 vjet, ishte një shok tjetër, Nikolin Kurthi, është në Amerikë vllai, është një djalë me temperament. Edhe Sokoli ishte brigadier, që ishte një djalë i fuqishëm, edhe e respektoheshin ta, ishte i qeshëm, ishte i dashur, pra edhe pse ishte shumë i fuqishëm, ishte shumë i thjeshtë, edhe shumë egojamël, si thonë në Shkodër. Edhe Sokoli disa personazhe ju jetë të le, kur mendoshin në një galerë, se në minierat janë aq të mëdha, sa edhe avioni fluturon. Nga shfrytëzimi që janë bërë njerëzve atje, të burgosën atje, janë që janë me dekada në radhë që janë shfrytëzuar puna më të rëndë, më njerëzore,
Sa I kishit normën ditë për të bërë? Kishte Unë norma? kam punu nivelist një 7 muaj dhe sa merë raporta si kisha nga hetosia e Shkodrës, nga psikiatria e Shkodrës, ma kishte dhënë një doktor psikoanalist Sonder Roshta, që po të bën një masakër më shtunë në spital edhe mua dhe ai s'desh në ndenu, më bën një raport dhe ma kishin prisha dhe unë 7 muaj kam punu në minier nivel. Dhe me thanë, nuk kam punu në fronte ku zjerë është material, por këta vagonat që mushin edhe pëndorët I qiqe jashtën, e vetë disa shok tjerë, bashkëvujtës tjerë atje. Por ishte norma shumë e madhe, ishte një burgosën sa 5 vjet lirë. Sa 5 vjet do të zjarrte vagona një burgosën. Dhe me thanë, sa bate një rrezik një brigadë. Dhe me thanë, ishte norma e një grupi pune, se ishte me grupe, 4-5 vjet burgosën, punoshin një front. Se kishte shumë gjepa, shumë fronte, që I quajmë na atëherë. Edhe ishte një punë tepër civilize, tepër ne kemi pas shfarse që kanë mbetë shumë shok aty, kanë dek, ka zonë galeria, ka zonë shame, na çdo ditë I thoshin njëri tjetrit kur delshim shnosh, se kjo ishte vetmja, domethënë, Urim që mund t'jepje urim që japshim njëri tjetrit në atë situatë. Po kemi pas raste që na kanë dek, shkodran apo diçka. Atëherë Sokuli lukta rolin kryesor, a kupton apo jo? Në dhënien kohë, për shembull, si ja bashim 2-3 vjet punën atij që I kërkohte një galerë të braktisur që mund deshin në një jashtë rrethimit. Pra, thash edhe më parë ta shpjegova, ne po jetoshim një rend, ndoshta, a kupton apo po rreshim veti ndoshta, por kjo ishte e vetmja frymëzim domethënë që mund të kishim në atë moment atje në atë kohë. Mirë po, mas pak kohësh na transferuan. Sokolin me disa atje I transferuan Qafe Barit, sepse kur u hap Qafe Barit, aty filloi një genocid I papam, një torturë e papame, dhe sepse gjithmonë këtë variante njefshin shteti I komunist, terroristat, sepse kërkoshin të shfrytëzoshin sa më shumë, t'i fusin sa më shumë punë në minjerë që shiqin material, apo të gjershin flori apo ara, apo përqinja ato materiale që kishin. Normal, si këto gjana, na ishim revolten shpirt, po këta I provokoshin edhe më shumë revoltat me këtë genocid, me këtë torturë, me këtë masakër që ata bashin, kur nuk e bashin normën, turni I parë do delsh edhe turni I dytë. Po, dilin dhe natën, Edhe natën, po, se ishte torturë, që punon dhe funksionon shumë mirë, torturë. Por do delsh ai person që nuk ka të normë tepër që as në mesjet nuk mundet me ekzistua ajo normë shumë edhe ma të ushqim kaq të varfër, ma kaq të mjerueshëm. Se beson kush po ta tregosh atë të merr. Atëherë mos disa muaj u transferova dhe unë, domethënë kam ne vetëm 8 muaj në Qafe Barit. Që më nga spaci u transferova në Qafe Barit. Dhe normal lidhet e vjetra ishin, që kishin qysh në spac. Dhe ne vazhdoshim atë operën tonë, dramën tonë në kërkim të lirisë në atë mënyrë, sepse është ligji, legjitime dhe sot në përbot I njëri që kërkon lirin nuk e din në askush. Pse është të kërku lirin e tij? Jo ma ti veshësh gjithë këto materiale akuzash apo. Dhe aty ishim një grup që ishim denuari dhe kishim kriju idenë, kishte zbulu aty në minjerën e Qafe Barit se është gjetë një birë, po ka disa shufra hekri, që është delte jashtë rrethimit, ishte një galerë që ishte shfrytzu, një minjerë që ishte shfrytzu, dhe kishte mbyll komanda atë minjerë, sepse ajo delte jashtë, edhe ishte dalë bira jashtë rrethimit, edhe kishin vut tela hekra. Edhe du ta kujtoj me shumë dhimbje një personazh heroik, një personazh që në kërkim të lirisë ishte një Feyzullah Cepi, duke nga Librazhdi. Ai ishte dënuar 25 vjet dhe Sokoli atë ja bante vetë punën si brigadier, punonte vetë që atij më dhon kohë për të hapë për të shkuar drejt lirisë, drejt asaj bire që ishte në noshim normal. Bile Sokoli më thotë, "Dush thotë ti pa punësi, se kisha raportin, apo na?" Edhe të thote, por zjarri Roger planit. Në qofë që e gjeme, bëjmë gati, bile shumë herë na dukte se realizum bashim kafe, sheqer, me qesi, dhe me thani I rushim, për mi pas për udhtim të largë, se Sokoli e kishte bëhën një herë, ishte arratisa një nga burgu. Nuk ishte arritur do të... Po, Sokoli, kur e kishin arrestu për herën e parë, e kishin arrestu në Tropoj, a I kishte godit hetusin, ka dalë nga xhami, se ishte arrestu për një incident.
Ati, edhe ka dalë Jugosllavi. Ka arrit me ju ik dorë për dorë. Edhe Jugosllavët e kanë kthy. E kanë dënuar 18 vjet. Pra Sokoli i njifte ata zona shumë mirë. Ne kishim gruptova nga Mirdita, në atë grupin tonë që njifte zonën, pra ishte një plan shumë i rrugë. E kishte planifikuar mirë, po që nuk arritë Jo, gjitha gjanat arrije, normali, atë ma tepër nga burgjet e çfarosjes komuniste, ishte tepër që ishit plagosh nga Mauthausen. Para kur gjithçka edhe populli atëherë të arrestohet, po të shifte një dyshim apo dyshim. Edhe desha të përmend edhe një herë, edhe më shtoj edhe familjen apo se s'kam pas rastin ti takoja apo ti njoh familjart, por ato momentet fundit të fezës janë shumë të dhimbshme. Kishte dënuar 25 vjet, ishte i dënuar. Ai te ky fornel që një punëtorët, galerianet, njëtashin ashtu, po këtë kishte shkallet, kur ishte funksionale, ishte me shkalla, edhe njëtash, edhe 100 metra lart. Mirë, po atë moment ishte pa shkalla, kjo njëste kamës dorës, se ishte shkurt, po ishte shumë i fuqishëm, ishte njëri me shumë përvojë, një personazh shumë romantik dhe po ishte, po ta shefshim atë synin e Balzacut apo edhe po feza fatkeqësisht vjen për atje shëtkama, duke se ajo kishin edhe ujë lagështi, e fatkeqësisht vjen nga ajo lartësi vjen copë. Përpara një burgosni tjetër që ishte pjesë e planit, por ai ishte çfarë bëhet më gjatë për te, iku lajmëri Sokolin, tha ka dek fejzo arzu. Këto ishin biseda intime. Pikërisht nuk janë folur ndonjëherë. Nuk kishit mundësi që ta nxirret nga aty dhe të mendonin, domethënë që vdiq vetë, vdiq tu punë. Po, ishte momenti se si do ta justifikoshim, se mund të akuzoheshin ose ka vrarë dikush. Kështu që ata e lanë ashtu si s'ke, edhe si e nikim. Ata që aty fillon dyshimet. Policia, komanda. Se gjetën poshtë një forreli ku ishte i praktikshëm. Edhe që në atë moment komanda, domethënë policia sekrete aty ka filluar domethënë filloi hetimin apo na ishim shumë besueshëm njëri tjetrit edhe ishim shumë të heshtur që shumë pak vete dinin këtë domethënë histori bile kjo pjesë nuk ka përmend me çfarë diun as në hetosi. Sepse dishin shumë pak vetë. E dishim unë, Sokol Progni, kushëri Sokoli tjetë, edhe fatkeqësisht ka dek, tash im mas burgut. Ishte i dënuar 25 vjet, ka dek fatkeqësisht në arzu prej makine. Edhe 2-3 persona tjerë që s'ka rëndësi t'u përmend emrat, edhe ishim shumë pak vetë, edhe faktikisht që tregoj që kjo pjesë nuk u përmend asnjëherë sepse patëm besueshmëri. Kurse për çka tjera disa personazhe u thynin hetosi dhe treguan disa rrjedhoja konsekuenca më vonshme. Megjithatë, mas disa, domethënë gjatë aty në 8 muaj erdhi edhe një personazh për cilin u bë revolta. Ishte shkaku që bë se komanda po shtrote një dhund pa pa me një gjenocid, ne mos na plaste në dorë grupit ton, i do t'i plaste një grupi tjetër. Pra se ato ushtronin një dhund pa pa me në atë vend. Edhe ne nuk ishim njerëz pa temperament që duroshim atë dhunë edhe akoma me durë zgjill. Pra normal ishim njerëz që reagoshim. Se jo ta njerëz që bëjnë revolta, jo ta njerëz që shpërthejnë. Jo, absolutisht. Ne ishim të njerëz që ishim përlesh me policinë edhe më parë, edhe kur ishim para në burg. Por ke një përsekutim i papam, atë ndojnë e karceroshin disa herë, policët, ishte në brigadë me Sokolin, edhe na nuk rreshtem asnjëherë të pushumi, të studiumi terrenin për të ikë, por këto e kapën këtë si një pikë të dobët që mund ta thëjnë. Noje. Se ishte arsyeja që u ndodh për leshë aty. Por shumë kush nuk e din këtë aspekt. Unë e disha prej Sokolit, se e marrëshim në galeria e kërcënoshin, edhe i thoshin ti do ta tregosh ne për hijet që lvizin. Pra njerëzit që lvizin. Po, kuptoj. Për hijet që lvizin, do ta tregosh ne. Po ai deri atëherë nuk kishte fola asgjë, disha prej Sokolit. Edhe mund ta kemi diskutuar një herë me një shok në tavolinë, po kështu unë ka kam folur asnjëherë, po kjo është një pjesë shumë reale, është po diskutueshme që është origjinale. Dhe është një version real, domethënë e asaj skene, edhe pikërisht edhe ditë natë unë apo bashim një asude, një ambulcin jugu, me disa shok edhe prej jugut, edhe prej Shkodrës. Dhe ishim duke prit marrë edhe Sokoli, që ta dashim, se ishte një tepsi shumë e madhe, ta dashim të gjithë nga një fije, sa për ashtu.
Mirë, po kur hyni brigada nga turni i tretë që ashtu noja si thane ha buk edhe me dalë punë prep. Edhe duke ditë edhe Sokoli ishte shumë i rritum, Sokoli, që po shkatu, edhe Sokol Progni, që ishin kushri, ishin ta një familje po të thush. Dikush më larg, dikush më afër. E dishin këtë version. Se këti e kërcënoshin për tregu. Po. Edhe e goditën noja. E goditën zyrët e një, se noja e thate, as dalë punë, as nuk shojnë biruc, në qeli. Dhe me thanë, kjo bani një farë rezistence. Edhe në këtë moment goditën noja. Atër Sokoli ishte një djalë trim shumë, ashtu ishte i butë, ishte, dhe me thanë, po ishte edhe i guximshëm, dhe me thanë, edhe nuk e pranoj këte sfidë, dhe me thanë, këte poshtrim. Po. Edhe filloj t'i godisin policët. Sokoli. Atje nga kena zbrit nga kuzhina, si ishte pak më lartë kuzhina private, ku gatushin burgosin nga njëra, po që kishin në nga shtëpiat, kush kishte. I gata edhe me tjerë që s'kishin, se normal kështu funksionohet e burgu. Edhe kemi marrë atje që kemi pas në përdurë. Kemi marrë me vedi. Normal kishim balla disa fejka, sepse mendoshim po dalë në këtë temë se është një pjesë edhe ndoshta që ka dalë edhe gjyq. Ma merr mendja se s'pëndim Vladimir Kristo me më arrestu edhe një herë për këtë pjesë, po çeshe. Dhe kishim bashkë me prej një qenë kur të ratisë, fantazia, ke prasysh në fantazia aty në momenteve, edhe ideja që do në i stanë në i gjohë, që këtë nga këthy këni dash me vra me ushtar. Ma ne, nga këthy në akuzë. Po, nga këthy në akuzë, unë e kam pas akuzën, organizat politike për qëllime terroriste. Pra, adi që do të thotë në atë kohë, kesh këtë akuzë, pa vra, pa prej, pa banë. Unë në hetërsi, dhe me thonë, kam nej pa një në 2 ditë. S'kam ditë ku jam, dhe me thonë. Nuk shifsha me sy, ishin, aj, nuk shifsha me sy. Dhe kur ma kanë qitë të akuzë për para, ditën e tretë, organizat politike për qëllime terroriste, shikos fatë qëfar kanë thënë shokë të. Unë nuk shof, mi thuj ti, thashë, nuk shof se shi që më keni ba, a ka një oficer i ba më kështu si unë, që të në akuzësh ti për këte vepër. Ja, ju keni dasha më ratisë dhe vazhdoj replika dhe më bitë ushtari me push. Godiste me push, dhe me thasë e dosin do të pushkajmë për rrua, po ato presionet dhe kërcënimet të tyne për mu mas kishtë rëndësi, veç të isha i nërshëm, delësha i besh, mos dekonsideroj biseda. Kjo ishte pikëqënimi, se për mua të s'kishte mo isha, më ta shkisha mish, nuk mu shkiste kun prej dzimën e prej torturave. Ju arritët ta mernit në zotërim burgun? Po, për 3 orë, jemi kanë 12 vetë, për 3 orë, 12 vetë, ne kemi arrit me qitë policë jashtë, me qiru kampin. U tërhoshën policët? Mas një përleshje, 1 orë, 2 orë, policë të tërhoqen, se kishin nërë gjithë kampin mërëndë dhe kena kënë vetëm 12 vetë gati, po të thush. Po dush të thamë në një emër. Dhe kemi nej gati vetëm 12 vetë aty, që e nisim dramën revolt që ishtë në fillim, edhe po i qëndroshim asaj dramë, që për ne aty ishte shkrume dhe gjithë që nështë aty mërë të fund, ashtu që ishtë nolli me tonë dhe Sokoli. Po çfarë ndolli pasaj, pse? Mos ju përleshim 2 orë, me policine, me ato sampistat, edhe rrëthu në kampin, fillun të vinë helikopterët, vinë sampistat nga Tirana, vinë dhe më thanë dhe gjithë që. U ba, jashtë zëngë, ishte pa patët mundësi në momentin që ju e morët në dorë, nuk patët mundësi që të dilnit nga aty dhe të ratiseshit në atë kohë? Fjallë, aty janë gati 4 rrëthime me tela me gjemba. 1, 2, 3, 4 dhe me pa 5 metrat lartë. Mas ty në telave me gjemba, ka tela kështu shtrumë në për tokë gjithë kënë rrëtë për qërë. Edhe mici me kanë, edhe tiger me kanë, s'pundesh me ka përcy. Pra ishit... Ishte e pa mujtë, ama ne ishin tërprove të ushtartë, gjithë më armë. Atëherë kishin arë për forcime, të tjera rrëth përcy gardhe. Ajo zbat fjallë, veç me kanë zogë me fletëru, se absolutisht nuk kushe me ashtu. Atëherë, ata bane një tërheke. Një tërheke dhe duke menu që këta po e mytën këtë qeshtje duke fut mbi rrugës nojën ose në një personazh edhe arritën të na izolojnë në një dhomë ku na hashin buk, menc, quhesh menc, edhe na futën gjithë kampin. Aty. Aty më sonde ka filluar një dramë krejt tjetër. Në ato armë që thika që kishim i ngulem në tavolinë, se s'mund t'i leshëm është te krevati kontrollon dhe policia çdo moment, edhe ishte të fuqin një muj birut, se qako 20 vezë ishën qëra denoshin më tepër.
Edhe kur kanë kthy tavolinë tonë kanë gjetë pikërisht grupi i jonë që ishte në plan për këtë radisje. Atëherë kur u fut gjithë kampi në Menc, atëherë erdhen forca të papame ushtarësh sampiste nga Tirana, nga tanë ushtarë, policë edhe nga rrethune krejt këtë objekt. Na kishim met ngratës mbrëm në Menc. Edhe fillojmë me zjarr një koni, se kishin hallë na kap ne. Ky ishte qëllimi, se pjesa tjetër nuk normal kishin zemërim, kishin urrëtie, po fundit dramën e kishim nisë na edhe do ta vazhdoshim apo pranoshim edhe fundin e asaj drame që nisi ashtu. Atje kape një personazh aty që u ndodh një dursak, një djalë shumë i mirë, i dashtën me gjithë, një Konstantin Gjordeni, ish fatkeqësisht ka krahin e kaputën. E ka qelluar me armë ato. Po, jo se qelluan atë, nuk deshte me qelluar atë, faktikisht unë kam pas bile jam kanë përpara ti, jam kanë unë, a kanë toma këtu, sepse policët po rrashin në mënyrë barbare nga dy burgosët. Kishin ul për tokë, po toma po kishte kap një tull, edhe po çellu policin. Polici, domethënë, ka dash të vrasë. Ka dash të gjujë tomën. Domethënë ka kaluar mes e tomës edhe ka shkuar ka Konstantini. Unë bile kisha një kuti dohanit, edhe ja kam vut kostës në supë. Kutinë e dohanit për momentin e gjakzet nuk nive asgjë. Atëherë ka shpërthy kampit nga ton krahina, nga ton rrethet, nga Vlora, nga Durrësi, nga Elbasani, nga ton rrethet janë përlesh me policinë. Janë përlesh, domethënë edhe 2-3 orësh. Por më tipikët, domethënë që kanë rënë sy, manej ishin Haxhi Baxhinovsi, që e akuzuan edhe për therrjen e komisarit burgut. Edhe Vazi Koçi ishte kamen shumë gati të ju këput kama, që ishte marrë një smunje dhe ishte me paterisë dhe me paterisë godit e policë. Dhe me thonë Vazi. Shumë guximtar. Shumë guximtar dhe shumë i vendosur, se për ne ishte gjithçka e marrume, se ishte një dhunë e papame, një uri e papame, një varfëmie, një ekstrem persekutimi psikologjik dhe shpirtëror, duke një edhe presione për familjet, vujtjet e tyne, në poshtë pa ishte vetëm kjo na mate një fije optimist, që. Megjithatë, sa ne arritën për të neutralizojnë këtë përleshje, se normal po atën përleshje, se ato kishin shkopingomet edhe godicin po mshirë, kudo që t'ju dalë parë. A bën thirrje ato për një bashkëbisedim midis? Po, për ta tregoj edhe këtë aspekt, mas kësaj përleshje, ata fillon duke u tërheq, por u kërku në brendamjesimin për të bërë një marrëveshje. Për këtë marrëveshje ka shku Sokoli që apo shkatu, dhe Martin Sokoli. Edhe u fut gjithë kampi mërën, kena dhe veç një 12 vetë, 3-14 vetë bashkë me Haxhin edhe me Vazin edhe Haki Meri, disa personazhe tjerë, kemi na jashtë, edhe kur helikopterët kalu kontrolloshin çdo lëvizje për mrena kampit. Edhe ardhi Martini me gjithë Sokolin edhe tha kena rrë dakord mu dorëzu. Domethënë, mas gjithë aty në orëve për leshje apo ashtu. Se nuk ju çonte asgjë kundi, ishte kohë që të vazhdonit ishte pa mujtur, ishte të rrethuar nga të prishim ekzekutimin aty. Atëherë e vendosen që në ashtu dhe fillon lista, më arrestoi 6 e 7, më arrestua ditë. Dhe aty masanej ka fillu barbarizmat e torturave. Ato nuk e mbajtën fjalën e marrëveshjes? Nuk ishte, ato me ta s'bajt marrëveshje, po na ishim detyruar me pranu mu dorëzu. Kush u dënua mos keqmi nga gjithë kjo revolt? Kush ishin personat? U dënua Sokoli edhe Toma. Toma ishte këna dhe i herë i dënu me pushkatin në Shkodër, po ja kishin falë jetë. Kishte 2 herë, edhe Toma Sokoli, mos anaj tjerët kush ishte jo më 25, pa ato se hume në jetë, do më thonë atë e dënim. Jo, dhe ditë, kemi vazhdu 3 ditë e zësi, tortura, barbarizma një dësi. Edhe pasi i kanë torturu, i kanë pushkatu, do me thënë kanë... Pa dyshim, masi jena torturu edhe ato kanë zhvillu një jetësi tepër të egrë, tepër kriminale, na bishin edhe të burgosën nga kampi për dalë dëshmitar për thënë që këta në prishin qetësinë e kampit, pra disa, jo, se shumica ka kënë pozitive, kanë majtë shënëris heroike,
Edhe i kujtoj gjithmonë me respekt njerëz që ishin qysh në 44 ishin burg. Yllu na kemi përgojës edhe partizan burg. Që i ka kundërshtuar regjimin e diktatorit. Kemi pa shumë intelektual, filozof, shkencëtar, gjithçfarë nga tona shtresat. Ai përjetut ju vdekjen e Sokolit, kur morët vesh që Sokoli nuk ishte më? Unë, me të thonë vërtetën, atë ditën e tretë, atë ditë kam marrë vesh, masi unë raporte e akusën së pranova gjatë dora me letrat bardha, po pranova asnjëri se ishte absurde me pranu kur na ishim të dëmtuar nga fizikisht, shpirtërisht e moralisht nga të gjitha drejtimet, unë nuk shifsh. Thash nuk shoh. Bile edhe prizat që unë tentova të kapi një prizë korrentit që t'i jap fund, domethënë atij momenti, tortura që më kërkoshin versionet në ndryshme që unë i halla poshtë të tana me këtë tentova, po herë më dukta aty, herë këtu. Priza, se edhe hetusit që mbashin edhe polici që herë më dukta aty se kisha 70% shikimin. U pa që rezultu se kur shkoj me kap korrentin me dhama edhe ma futi ushtari me pushk. Këto edhe ma bashin kështu synit. Dhe me thënë, kishte një dhime se unë kisha plag, ishte gjithmonë atë. Edhe më këthyne prep në hetushi, bile atëherë erdhi të shtemoj me një mark noci apo nuk kujt një burgosën të shti shok, edhe më tregon që Sokoli atë dënu me pushkat. Bile ashtu me kasket që ishte dënu, ishte thonë, po vin keq për dushin që e kanë mëjtë se mu më dishin për dëvram në hetushi, se më kanë qikë kështu. Se di ku më kanë hadhë prej makinet, kam nisim kura kryt në tokë, edhe që duke hynë të si kryt bati në përgur, aty të oborrit. Edhe kam hup, dhe shumë kuar dhe herë kujtesa, më ne edhe, dhe me thonë, aty, pra ditën e tretë më ka thonë që e kanë dinu me vdekje, por është vërtet trim, thote, edhe është i vdekun i bjën nërmen, dhe me thonë për shkollë, se për ty ka menu që i vdekun. Edhe na pritu me shumë dhime, me shumë, atë edhe për tomet, që ishte një njeri shumë i veçan, ishte shumë trim. Dhe aty i morin veç që dënu me vdekje, por prep me noshin që apelin është apo në të po atë e disfa se nuk ishte në as vram, as prej, as thjesht çfarë ndodhi pas revoltës? Pas përmirësim të kushteve, apo kishte trajtime edhe më të mëdha? Absolutisht kampi u dënu në mënyrën më të tmerrshme. Njerëzit që në jetën e Qafibarit kanë vujt të tmerret pa fund. Ju vazhduat që ndruat brenda pastaj akoma? Ja, unë na çunën në Lezhë, nga mashimare hetosia, Sokolin dhe Tomin i kanë çunë në Shkodër për t'i pushkatu se i pushkatu të Shkodër për zonat e veriut ishte Shkodra. I pushkatueshin ja këta prokurorë si Vladimir Kristo apo gjykas Rustem Gjata që kanë kenë edhe në atë kohë. Edhe në parlamentin demokratë të ishin parlament deputet. Ishin ata që i kryshin vrasjet, pushkatimet. Dhe bilo në ardhja tjerë një shok nga Shkodra, thënë e marshin sportelin hap polist ku ishin dënum Toma dhe Sokoli, edhe faktikisht vëjen punon me skavatorist, edhe shëqohat atëherë, edhe i thane me shku me gërmu në një vend, me kërku me skavator, edhe i thash nasim nërë, me skavatori ishtë në atë. Edhe s'ka pranu me këse, me noshe se t'i fu skavatorin, edhe nuk e bani atë punë vëjen. Edhe unë s'kam pas kontakt me familjarët, me thonë vërtetin, nuk kam pas mundësi në është për t'i taku, sepse shumë e dhimë se edhe nuk din çfarë të flasish, po kjo është një version real, jasë e ngjarje shumë trishtueshme për familjen, për shoqërinë edhe për tonë. Ju pas revoltës, ku ju... Po, në masanejnë na çunë Lezhë, na torturuan në Lezhë gjithë natën, atë natë, ashtu ishte zdatë, unë s'kam pas më shku zdatë, ishte kam gjithë gjak piksor, se ishim ashtu trupin apo na torturuan gjithë natën në Lezhë. Na kanë lënë një natë, më thonë, në tortura, na vite një grup polis, na rrate vishin edhe tjerë, më ne kështu po bashim boks me ne, duke na godit në më kriminale. Ashtu si ishim me plagë, se kur ke plagë dhënë edhe më shumë po sigurisht. Edhe shkop gomet apo krushta apo shtjelma, mos ne na kanë çunë spaç. Aty e di që Moncaja i ka thonë komandantit kombit e Malet, Filanit, Dushmar Martini, edhe unë kam vujt merre shumë pa fund,
Edhe atje. Edhe se ju lan amanet. Po, amanet për me më torturu. Aha, jo për me amanet ndihmu. Jo, ishte shefi i policisë të Qafes Barit, ai ishte një nga autorët e krimeve vëllatarshme në Qafes Barit. Edhe se unë e kisha gjujt 3 muaj përpara se do bëhata revolta me gurkët. E kisha ndërë në Biruc, në Qeli, se shkoj me rrah një shok temin, edhe unë e ndërna me 3 polic. E godit e ndërna, po isha vetëm tek. Edhe ky e kishte mbajtur mend. Jo se matë mend, se edhe ditë do të më torturu, se ky personazhi nuk negej me dalë në punë, edhe ata po më rrahin aneu, hyna hera parë si flas biles, kisha fol kurrë me policë, se as kam qesh, as kam fol kurrë 11 vjet nga gotën me ata për binqa. Edhe i thashë fuson këtë person në Biruc, i thash, vetëm mos ma rrani. Mos rrani se është edhe i smor. Edhe këto e pranun këtë kusht. 3 muaj para revoltes. E pranun këtë kusht. E futen në Biruc, në Qelin të Qafes Barit, edhe mirë po ata rrahin një tjetër. Ishte shefi i policisë, ky Montraja, edhe bashkë me 3 polic, edhe më tha nuk ta rrahim. Nuk e rrahim, tha nuk i vim atij personit. Edhe dakord i thash. Dhe i ka ishte biledhe një burg shumë i vjetër, kishte bën 30 vjet burg, vetëm ai se ishte gjithë kampi mbrëm. Haxhi Bena quhet, një hero, një martir shumë i shenjtë. Dhe mirë po ai personi tjetër filloi duke bërtit. A do të po i rrahun atë. Atë unë mora gurë të mendon se hirare e këtij shokut tem, edhe i ndërra policë. Domethënë rreth 10 minuta duke i gjujtur me gur. Aty edhe derisa i tha o filani tha lush, e quhet ai. Dhe i tha thuaj ti çmene, tha se s'kena gjë me ty. Fakt doli lushi, ishte ashtu, tha dushi se s'ka gjë me mua. Unë nëse bona spertrim, por kena disa parime, si i vash besën e Zotit i lushit, i thash, ose ty të rrahin, unë kam bërta bata e temen. Po, mos i bërë shok në qafë, foto se i në burg, s'ke që banë, unë Biruc, unë punë të dalish. Se unë s'kam dalë në punë, kam ba 2 vjetë Qeli. Për Biruc kam hyrë, se normal, që s'ke që banë, i detëru, në burgu, këte ka. Edhe mos i bërë shok në qafë, se Sokolin e kishte vllagist, ishte vllazë gistash. Edhe patrioti ishte për një fshati. Edhe po më kisha shoqënimet e qyshin spaq, edhe Lushi ishte një personazh që ishte shumë pozitiv në ato periudha. Edhe i ka unë masandej, më në më thirri, ky mund sa e më thirri, faktikisht me gjithë policë, me i tuf policë. Tha mu isha në kamën aty, sa deri ishe mbushëm të shpopri që kur po më gërset hunin, me thonë drejtën, po të flas sinqerisht, kjo s'ka asnjë presje, gjithçka është origjinale. Edhe më tha pse na bën këtë punë, tha, ata me fjalën tha se jo se na kena drejt, me dhamë fjallin ty, tha si armik i popullit, tha, po, pse e bën atë punë? Faktikisht nuk dita zgjidhe, nuk dita çfarë të flas. Dakord i thash, bërë çfarë dush mase për mua, i thash, ndash më dënoj, i thash, dash fotem bjerë me ton këta, i thash, nuk ke kundërshtim për mejet. Aty se si u shkrep mendja, më tha, mirë, tha, ik tha veç mos na bjerë më në qafë. Dhe më thanë, kjo ka kenë 3 muaj para se të nolta revolta. Dhe pastaj u quan spaç. Pastaj në spaç, ky na ka shoqënuar dhe i ka thënë Josif Sadikut, amanet filanin, mu ky më ka masakruar. Ky ka bërë një masakër gjatë gjithë kohës deri në 89 që unë kam shku në psikiatrik. Kam qenë në psikiatrik, ma torturë, bana edhe grevuriet në burg. Pra, ti ke bërë grevuriet brenda në burg? Po, bana grevuriet sepse po prejtoshe dhunë të madhe, dhe me thonë vazhdimisht, edhe nuk ishe i gjymtum, ishe i sakatum kame, nuk mund të ece, në apel gajherë ishë më bate policia aty, edhe ashtu me në dhonë të bëj grevuriet, edhe bana grevuriet, se ashtu, qumë psikiatrik. Atëherë, masi një natë doli në Xhmije Hoxha në televizor edhe tha Universiteti Enver Hoxha, unë fola shava, politikisht, i thash ky është Universiteti Gjershvishta më i ashtu, po dikush pa diti aty, edhe për 10 minuta më ardhen 4 oficerë edhe 3 policë dhe kanë bërë masakre në atë muk. Do me thënë aty kishte spion, jo vetëm që donin se është në rregull në momentin që do të shpotosh, do me thënë nga dhuna ose nga dënimi diçka, por kishte edhe spion të tillë që që kot që e kaminat ose pagueshin ose pagueshin, trajtoheshin mirë, normal, nuk kishin kërcënime nga shteti dhe raportonin çdo gjë që shifshin. Çfarë ndodhte? Çdo gjë, se pikërisht ato
mirëmarrëshin këto personazhe. Atëherë unë në Rom ka kallëzu se kush ka pa ditë. Domethënë kur kam shku në Rom, ka kallëzu një patriot atij personazhi që mua më kishte pa ditë atë natë, por për mua nuk kanë ne përgjithë se na njihshim se ai është person që pa ditë. A ka pas personazhe VIP brenda në burg? Personazhe të njohura, a keni patur ju? Është personazhe të njohura, unë faktikisht të njihni në personazhe VIP dhe personazhe shumë për mua janë heroik, të gjithë ata që kanë bërë qenaris, edhe rezistencë në komunizmi. Në ata kushtet të tmerrshme çfarosje. Po na kemi pas klerik, kemi pas muzikant, kemi pas aktor, ka pas nga tona shtresa. Pra ka patur nga të gjitha shtresat. Po, nga të gjitha stresat. Çdo individ që dilte kundër pushtetit ishte... Po, dyshim, ai kur zhduku me qenë që ishte mikun mua të moshtë të luftës, që qunta e luftës, asaj lufte hajnash, kriminelash, që plaçiqin e vjellshin s'kan qiti push, kërkon për me luftu Gjermanin edhe, po ishte thjesht trillet tona për të kriju një histori, për të justifikuar pushtet kriminal që ata e realizuan për 50 vjet. Në fakt ka patur shumë dëshmitarë cilët kanë rrëfyer ngjarjen mas viteve 90, por jo në këtë formë, jo në këtë mënyrë çka ju parashtruat. Pse ka pasur devijime të ngjarjeve nga personazhe të tjerë të treguar, ndoshta nuk kanë qenë vetë protagonist? Që aspektin e drejtimit jetës të këtij pluralizmi? Jo, apo të çështjeve që revoltave që kanë ndodhur. Po, në 90-ën normal se atëherë ishim në 90-ën, unë mos ishim në protesta, u çun fillon të çoheshin edhe populli, fillon unë bile kam pas një bashkëvujtore, një Gjokvukaj që kishte vu letarin Shkodër Stalinit, ai është nërtar. Tash lëvdohen 101.000, po ajo është në autor kryesor që i ka vu Stalinit letarin dhe kishin denu. Domethënë kishin burg, ishin ridenu. Pra, edhe në këtu në Tiranë janë burgosur ata që i kanë vu letarin në Mërhoc, pra që gjithmonë janë përsekutuar. Të shpërnsu se ata janë godit më shumë, se normal ata që dorë trukishin atë nuk mund të bashin këtë përmysje apo këta protesta. Unë kam kënë, kur jam liru me 2 prill që në dhe Evrasë, unë kisha disa ditë që jam liru, dhe kisha disa ditë që liru, bile e maj mensë, unë nanën e kam gjallë, kam gati 90 vjeqe, kishte marrë një bidon vojgur falëndarës, kishte marrë një bidon vojgurit për me avu, nana, të dhe për thush, atëherë kishte marrë, se të shërë 90 vjeqe. Mesës me ratë fik, i kisha ratë fik, dhe me dhanë se përritu me dhe vrasjet e 2 prillit. Në Shkodër, dhe me dhanë ata në gjarjet e 2 prillit. Edhe ashtu unë ndërtu më nej skenari i këndërshimit të rotacionit pushteteve se këtu spati. Ju pak më parë më thatë që ju cilësuan si terrorist, ju bashkë me aktorë të tjerë të cilët morët pjesë pra në protestën e Malit Barit. Mes tyre ka qenë dhe Llazi Koçi. Pse ju quajtën të tillë? Pse morët... Se kjo ishte natyra akuzave të komunizmit. Edhe një kundërshtim, edhe ashtu ai e përpilot e vetë akuzën. Se do të ta bate sa më të besueshme në publik kur e dënonte para gjykatave, se ne kemi bëjmë me një armik. Pra për ta, ky ishte një armik imagjinar. I këtij sistemi primitiv, këtij sistemi kriminal. Ai kishte alucinacione, ai kishte smundje të rënda në vetvete si njeri, si diktator, si ashtu, edhe kështu kishte bërë edhe administratën ushtarak apo administratën juristat apo kështu ishin të tanë, domethënë. Pra, pse në qytete spiptite, një njeri që delte kundërshtohet ose kapte me policë përfundonte në burg. Dihesh apo në fund. Dhe akuzat ishin të rënda realisht. Atëherë i ndërtote vetë akuzat. I ndërtote si mos dëshirës vetë. Unë kam pas, po du me përmend rastin që unë kam gruaja e është me isa gjënë të malit dhe po shkatu për bombën e ambasadës sovjetike. Një gjatë që këta e kanë ha vetë, bombën, edhe kanë pushkatu 22 intelektual, për të marrë edhe pasurit, për të grabita pasurit, se këta ishin jo vetëm intelektual, gjënë të malit ishte marrë Akademinë Ushtarake në Austri, ishte filatelist dhe farmacist, këtu në Tiranë, kishte
të grupa dinë se di, që thonë të Pallati Kulturës, kishte filateli dhe farmaci. Ka pas shtëpi që ja ka marrë një drejtor banket, Gjon Temalit. Pra ishte, ky i montohet edhe për të marrë pasuri. Për të marrë çfarë kishin. I tillë ka kënë ky barbarizmat e këtij regjimit dhe të kupoles. Ju besoj jeni pjesë e dëmshpërblimit. Keni marrë dëmshpërblim për sa i përket viteve të burgut, sa koste keni marrë? Unë kam 20 që kur kam dalë për i burgut, vetëm kam bërë protesta dhe greva, edhe që mi pëndum hiq, edhe nuk vjen keq pse s'kam marrë, nuk ka vetëm çështja jeme. A kupton se i ka shatë buke halon, e hanë vaj që ka halon që s'kam. A kupton apo ja? Unë i s'ka dhe i kërko se s'lën zoti, i kërken pa i fija rris. A kupton, edhe nuk vjen shumë keq, më vjen shumë mirë që shok bashkëvujtje vija edhe sakrificat e mia dhe të atyne, diçka është arrit, po është arrit shumë pak. Ky vërtet po ju ne disa qindra të burgosëve, po ashtu lanë mijë tjerë. Ju jeni pjesë e dëmshpërblimit? Jo, unë jam përjashtuar nga dëmshpërbimi pikërisht sepse përveç ma kanë thënë jo politike. Domethënë, një pjesë dënimit ma kanë thënë jo politike, një pjesë më kanë u letrat me vlerë që për ne s'patëm vlerë asnjëherë, më kanë u një shtëpi, ma kanë shit 20 milion. Një shtëpi që ma kanë një dhomë kuzhinë në Shkodër, ma kanë shit 20 milion, shteti mi kanë ndaluar edhe këta. Dhe për pjesën tjetër, për këtë sabotime, për këtë dëmtimin e pasurisë socialiste, këtë depon e varrezat e armajit që i kanë ndjekur në 80-ën, nuk ma qunë politike. Kjo është domethënë, ma ka quajtur 0 lekë. Pra ju nuk keni marrë, nuk jeni pjesë e dëmshpërblimit, s'keni marrë asnjë kost? Asnjë kost, 0 lekë. Keni bërë ndonjë përpjekje për t'u futur në skemë, se realisht gjithë ato projektime që keni hequr? Unë faktikisht kam një apel sot, nuk e kam thënë asnjëherë, kam pasur raste dalë në media edhe herë tjera, por po shoh një arrogancë shumë të madhe edhe një përfshimi në dramën e lojën e pluralizmit komunist edhe të shtresës tonë. Njerëz që po gëzojnë privilegje nga ky regjim pluralist komunist. Që është tani, po flisim për tani. Që është tillë që është 20 e sa vjet. Pra ju mendoni që është pa ajo lloj qeverisje, vetëm se është pak më e zbutur. Qeverisja, jo, nuk të bëhen dallimit se ti më lejove mu kishin, nuk bëhet dallimi ose krahasimi se ti më lejon mu me fol, por duhet ta bash krahasimin me demokracitë europiane, demokracitë e zhvilluara. Pra këtu ne kemi një anarshi, një kaos, një thjesht vetëm një rotacion nga një komunist i egër, një komunist më i butë. Pra që, por, e thom këte edhe i paralajmëroj disa personazhe që punojnë për katedra të ndryshme të këtyne politikanëve, që mos paragjykojnë vendimet e dënimeve tona, mos paragjykojnë ata të marrin vendime ata për ne. Sepse janë një draft të burgosënish që sot aderojnë për zyret e shtetit, që kanë bashkëpunuar me draftet e parlamentit shqiptar, si Milier Osmali në kohën ishte Sali Berisha, kryeministër, dhe janë pikërisht ato që kanë marrë vendime për ne bashkë me draftin e shtetit. Kështu që unë i paralajmëroj dhe mos na paragjykojnë ne ata. Mos bëjnë plas në persekutorët tonë. Mos ju shkelin për zbytje herë. Sepse ato kanë ndikuar jashtëzakonisht gabim, se kjo është një teori që është aplikuar këto 20 sa vjet, teoria Katovicës, dhe një teori ruse, një teori që lindi në Rusi, por që po gjen zbatim më tepër në Shqipëri, sepse edhe atje fillon të bane diferencime ligjesh, të ndarje ligjesh, por ata kene unik, nuk e pranune, edhe thane, sigur një vit burg kjetë ba, ati i takon e drejta ti ligjore apo dëmshpërblimi. Kurse këtu, në 92-shin, ne kishim gati 22 deputet përsekutu, pa një ligj, mas një greve të urjet, unë e kam bile atë greve që është formulu, e kam këtu në gazet, një greve urje që kam bëhon me 20 shok tjerë. Për sa zjati greva? Për 5 ditë, sepse u morë vendim parlamenti, miratoj letrat me vlerë që urno, është një gazete vjetër, e 92-shit, është një greve
edhe u miratoi parlamenti, gjithë kundërshtimet tona. Janë pjesëtarët e... Po, janë gjithë përsekutuar, ka njerëz të pushkatuar nga 7 vjet sepse por atëherë u bë një ligj për gjithë, si për të pushkatuar, si për të internuar, si për të burgosunit, edhe nuk pati ndonjë diferencim ligjesh, edhe ashtu. Por me 2007 u hartu një ligj shumë kriminal, shumë vrasës. Nuk ka fjalën vetëm për veti, po janë penalizuar qindra të burgosun që sot vujnë edhe moralisht. Nuk është vetëm ana materiale. Po, edhe moralisht. Është edhe moralisht. Shumë vuani moralisht sepse keni përjetuar shumë. Se në 2007, kur ardhen në pushtet Partia Demokratike, që rrashin gjoksin kur ishim ne 5 vjet bashkë në protestë kundër Fatos Nanos, për të zuar regjimin e tij, dhe vesh marrim nga pushteti. Ardhen në pushtet. I dhamë edhe votën. Se ne sot bashkë me pronarët jemi gati 400.000 votues. Me gjithë pronarët, shpronarët. Pra, ato premtuan shumë gjatë elektoratit dhe smajtën as një përzim elektoral. Përkundërzi, si ndjeheni sot kur kujtoni gjithë ato kalvar vuajtjesh që keni kaluar, zoti Martini? Ju kanë lënë plak të rënda? Unë çdo që të shkruajmë, çdo që të thojmë, çdo që të habiten atë shi mas fëmijëve edhe po fëmijët vetë një tuaj e dini historinë tuaj? Në gjojnë normal biseda tona, por fëmijët habiten edhe nuk përqendrojnë, nuk e besojnë, nuk mundën me kuptu. Është shumë e zorshme. Që mund di një vajzë edhe 12 vjeçe, 13 vjeçe, apo një djalë 15 vjeç, 16 vjeç, kur sot është bota e teknologjisë, kanë rënë të kompjuterat apo të televizorit. E dëgjojnë, po nuk arrin ta nuk ta perceptojnë. Është shumë e zorshme ta perceptojmë, edhe unë nuk hyj që të tregoj skena sepse jo, absolutisht jo, por më tepër me shoku rrim, kujtojmë noi bile edhe me shok mundona që po kujtojmë gjithmonë ata shok që s'kan maçi, se shumë njerëz kanë dole nga burgjet edhe kanë dhënë në mënyrë më të tmerrshme, neglizhencë këtyre politikave. Vrasëse, ta politika kanë arritur deri aty që edhe janë vetë vrarë. Po, kena rastin e frejës të Lirak Bekos, edhe Gjergj Merca, rasti konkret, sepse edhe Liraku kishte ndjek shumë vite burgut. Edhe Liraku protestohte sepse kishte probleme, kishte kredi, në përbanka. Gjysma jetës si shkoi në burg, gjysma tjetër. Edhe tu përpjek me ndërtu jetën. Pra, ne hasim shumë barriera, hasim shumë pengesa serioze, edhe kështu që ne jena për pjesë asaj drame vujtjesh, përsekutimesh. Po kjo s'ka, ne nuk na dekurajon, që të protestojmë, në mënyrë njerëzore, në mënyrë qytetnume. Thotë një aforizëm aty e lexoj ka herë në Facebook. Thotë derisa po zbanen i budallëk sta vën veshin kush. Edhe unë lidhem shumë herë në zinxhir aty në formë budallëk është, po nuk më rrihet pa protestu, kur shoh gjithë këto padrejtësi, gjithë këtë krim ekonomik. Plaçkitje pronash, unë kam vetë toka në Lezhë, kam 5 hektar tokë, edhe që kam 20 vjet që po mundohem që të marr kompensim, po. Edhe gjithmonë gjem heshtje, gjem mos aprovim, apo këtu është një korrupsion në papa, këtu vetëm duhet gjesh sekseri, se po gjetë sekser ti shkruan asnjë punë. Sekser për tokat, sekser edhe kredime, do të marrë në gjetë sekserin e falë 500.000 lekë. Apo, këtu sekser po bajnë edhe lekë të burgut, vinë burgosën japin 500.000 lekë, 1.000 lekë. Apo tjera, pra në tonë shtresat është një korrupsion i papam, është një hajnie papame, a zoti s'mundet me ndërshtë njërës. Zoti Martini, unë falenderoj shumë që ishe sot i pranishëm në emisionin tonë dhe na tregua gjitha të tmerr që ju në fakt e keni përjetuar, ne vetëm duke e dëgjuar dhe na vjen keq, ndjehemi keq emocionalisht kur i dëgjojmë gjitha këto gjëra që në fakt ju i keni përjetuar, ju dhe shokët tuaj. Falenderoj për misionin tuaj, falenderoj edhe për ata që shprehni se sot është fakt vërtet që gjën njerëz që ne na mbështesin. Nuk e them këtë se normal edhe me pa një film njëri keqar dhe unë di vetë burgosën e kur qishin filmin në Jean Valjeanin në burgosën e ullqelosh edhe kjo është. Pra në pra duke kanë veti burgosën me gjitha ta edhe ma shumë pra edhe. E përjetojnë edhe. Por
është e rëndësishme kur me pjesë një sfidë përbashkë për të luftuar këtë përsekutim, këtë shtrajtim që është sot Shqipënia, shumë fëmijë përfundojnë nëpër çadra, nëpër emigracione, shumë vajza të reja sot prostituojnë, shumë trafiqe nollin me ta, pra këto janë të gjitha faturë vritin, këto janë faturë e shtetit. Sigurisht. Këto duhet më bëjë gjithë shtresat. Për nart, përsekutim politik, për dinjerë shoqëri civile, për t'i largu këta regjime kriminale. Faleminderit edhe një herë. Shumë respekt e ju. Miqtë e emisionit Impakt, kemi mbritur në fund të emisionit. Unë do t'ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Ne sigurisht të takohemi në emisionet të tjera. Deri atëherë kalofshit mirë dhe miru takofshim.